Dalimi i ty mos i së duhanit në mjediset publike ka pasur një ndikim pozitiv në shëndetin e fëmijëve. Ky është rezultati një studimi shkencor i kryer në Europë dhe Amerikën e Veriut. Sipas kërkimit është paksuar me 10% numri i lindjeve të parakoshme, si dhe numri i fëmijëve me astm. Këto shkaktoheshin kryesisht nga pirja pasive duhanit. Studimi në fjalë është një prej më të mëdhenjve për pasojat pozitive që ka ligji antiduhan në vende të ndryshme të botës. Dalimi i tymosjes në mjedise si baret e restorantet dhe vendet e punës ka treguar se ka dhënë efekt në mbrojtjen e të rriturve nga pirja pasive, por tashmë mësohet se një efekt tepër pozitiv ka edhe te të miturit.